Ndërkohë sa i përket ndryshimeve më të fundit që po ndodhi në Francë pas të rezultatit të zgjedhjeve me dy raunde, eksperti i çështjeve ndërkombëtare Edon Qesari na bashkohet përmes Skype. Qesari, faleminderit që jemi ne. Faleminderit për ftesën, Alba. Çfarë po ndodh sot në Francë në një kohë që kemi parë dhe rezultatin final të zgjedhjeve ku në fakt pritej që djatha ekstreme të kryesonte, por shohim ekstremizmin e majt, pra akaunt tjetër që ka kryesuar zgjedhjet. Çfarë po ndodh? Do të kemi një qeveri teknike, një emër të ri të një lideri pra të Francës, apo qarkullojnë, mund të themi, ide të tjera? Çfarë po ndodh? Në radhë të parë, me që përmendët fjalën ekstremist, si për njërin krah, si për tjetrin, duhet të them se asnjëri nga të dy krahët nuk pranon se është ekstremist. Nuk e pranon këtë lloj apelimi, le të themi. Ajo çfarë ka ndodhur, sidomos për gjatë kësaj jave, është një lloj pasoje e dehjes fillestare për ata që u shpallën më njëherë si fitimtar të zgjedhjeve në Francë, por dhe një lloj inkurajimi për ata që u shpallën humbësit. Që do të thotë, më njëherë pas zgjedhjeve, dikush vuri re se ata që ishin para shpallur si fitimtar të zgjedhjeve, pra grupi i Marine Le Penit bashkë me pasuesit e vet, ajo parti që quhet Rassemblement National, pra grupimi kombëtar, ndryshe quajtur dhe e djathta ekstreme, u vuri se doli në vend të tretë si grupim, por nga ana tjetër, në cilësinë e të qenit një parti, është faktikisht partia e parë në dhomën e deputetëve të Parlamentit francez. Fakti i dytë është se kemi praktikisht për herë të parë në historinë bashkohore të Francës një parlament të grupëzuar në tre bloqe të mëdha, asnjëri prej të cilëve nuk ka shumicën parlamentare. Është një situatë e pa precedent për Francën. Franca një, le të themi, qeverisje të cilat nuk gëzojnë shumicën absolute, por gëzojnë shumicën relative, por nuk ka qenë asnjëherë në një situatë të tillë ku bipolariteti tradicional midis dy forcash politike, njëra majtas, njëra djathtas, është sfiduar për herë të parë të tillë në këtë mënyrë. Që do të thotë se ata që kanë marrë më shumë vende në cilësinë të qenit një aleancë, pra fronti popullor ose fronti i ri popullor, si që quhet, e kanë të pamundur të kenë shumicën parlamentare. Një zhvillim tjetër është fakti se qendra e politikës franceze e dominuar nga grupimi politik ose aleancë elektorale për rreth presidentit Emmanuel Macron, edhe ajo vet e ka krejt të pamundur që të ndërtoj një aleancë qeverisëse. Ndërkohë në tavolina, çfarë po diskutohet? Ka ide të një qeverie teknike me ekspert të fushës që mund të ngrihet? Pra, është, mund të themi, ideja e parë që hidhet në tavolinë për shqyrtje? Ideja e parë që hidhet në tavolinë ka qenë sigurisht ajo e qeverie teknike, me sa duket kjo gjë duket si alternativa e fundit e mundshme. Desha të thosha gjithashtu se personi që është në qendër natyrisht të gjithë këtyre zhvillimeve është presidenti i Republikës. Presidenti i Republikës në Francë ka një fuqi shumë të madhe në bazë të kushtetutës. Franca shpeshherë quhet një shtet kushtetueshmërisht gjysmë presidencial. Në fakt është presidenciali plot. Por fakti që ka një kryeministër do të thotë se fuqitë e presidentit duhet të bashkëndahen me një figurë tjetër. Çfarë ka ndodhur? Dy ditët e para apo tre ditët e para mbas zgjedhjeve, i zhdukuri i madh i skenës politike franceze ishte pikërisht presidenti i Republikës, i cili në gjysmën e javës i adresoi francezëve një letër publike në të cilën dha dy mesazhe. Mesazhi i parë është që askush nuk e ka arritur shumicën. Mesazhi i dytë ishte që qeveria duhet i përkasi frontit republikan. Çfarë është fronti republikan? Fronti republikan është një, do të thoshim, pa një ngarkesë antipatie në këtë mes, e përdor fjalën. Fronti republikan është një pazar i madh elektoral, në mes të të cilit është grupimi i bashkuarit të majtës dhe grupimi presidencial i qendrës. Është një taktik politike, taktik afat shkurtër për shkak të zgjedhjeve, sepse nuk duhet të arrijë që Marine Le Pen të fiton të zgjedhjet, por nuk është një strategji afat gjatë. Që do të thotë, fituesit
fituesit e zgjedhjeve, në qoftë se i marrin këto dy grupime ja bashk, e kanë të pamundur të garantojnë tani qeverishmërinë e ardhshme. Dhe secili prej të dyve e ka argëzuar të gjithë këtë përmas kohore nga zgjedhjet deri më sot, duke lëshuar sinjale sa majtas djathtas për bashkëpunime të ndryshme. Ky është kaosi politik apo dhe kandidatura pra, për kurrë. Ka ide apo qarkullojnë ide se mund të ketë manovra apo koalicione të brendshme të fshehura që mund të konkretizohen pasi janë firmosur për publikun? Patjetër, jo vetëm që qarkullojnë ide të tilla, por qarkullimi i ideve të tilla ka bërë që edhe brenda këtyre grupimeve, siç u thash, të ketë ndasi. Për shembull, brenda grupimit të majt në të cilin për ta sqaruar për publikun shqiptar që mbase nuk është shumë në dieni, janë brenda të gjitha formacionet, nga Partia Komuniste tek La France Insoumise, pra ajo që është partia më e le të themi me më vota në Francë. Gjithashtu edhe partia mainstream e qendrës së majt, pra Partia Socialiste që deri kur Macron u bë president, ishte partia më e madhe në Francë, janë të gjitha bashkë. Tani, perspektiva e një qeverisjeje dhe fakti që ka disa që nuk duan ta humbin trenin e shansit për të hyrë në qeveri, ka bërë që midis komunistëve, për shembull, të La France Insoumise dhe Partisë Socialiste, që është më e moderuar, të ketë përplasje. Socialistët janë më të gatshëm që të hynë në bashkëbisedime me partinë presidenciale, Mélenchonianët, pra të La France Insoumise, nuk janë të gatshëm që ta bëjnë këtë gjë. Dhe e shpallin zgjedhjet në bazë të atij që është rezultati imediat elektoral. Pra cili grupim ka më shumë vota, ai grupim duhet të gëzojë dhe të drejtën e të paturit një kryeministër. Ndërkohë, Edon, sa i përket emrit Atal, është një emër që lakohet, që qarkullon se mund të jetë, mund të themi, një emër i bashkë koalicionave, që thot, i zgjedhur sërish me miratimin dhe dakordsinë të gjithëve. Sa është probabiliteti që ai të jetë lideri përbashkues të Francë? Zoti Atal ka qenë deri më sot figura qendrore e makronizmit në Francë. Pra ishte njeri, ishte, do të thoshin anglosaksonat, the second best. Ishte i dyti direkte mbas Macronit. Çfarë ka ndodhur? Partia e Zotit Macron deri në zgjedhjet e vitit 2021 ka qenë partia e parë në vend. Mbas zgjedhjeve të vitit, më falni, 2022, ajo mbeti po parti e parë, por se tashmë jo më me shumicën absolute, me shumicën relative. Në Francë është dëshmuar se një parti e cila nuk gëzon 50% plus 1 të parlamentit, por gëzon diçka më pak, mundet që të qeverisë, mund të qeverisë me më pak eficiencë, do të thotë që çdo ligj që kalon në parlament dhe që duhet të çohet përpara nga ekzekutivi, pra nga qeveria, ka nevojë për negociata më vete, ka nevojë për improvizime shumicash her pas here. Zoti Atal e ka bërë, le të themi, në mënyrë të kënaqshme këtë gjë deri në momentin e zgjedhjeve. Por sot partia e Zotit Macron, ajo që quhet La Renaissance ose Rilindja, të thoshim në shqip, ka dalë partia faktikisht e dytë në vend. Grupimi rreth partisë së Zotit Macron, e kryesuar nga Zoti Atal, është gjithashtu partia e dytë në vend. Zoti Atal është një nga pikat e kontaktit midis grupimit të madh të majt, pra Frontit të Ri Popullor dhe grupimit të Zotit Macron, por nuk është i vetmi. Brenda kësaj partie, pra kolegu më i ngushtë i Zotit Atal, që është ministri aktual i brendshëm i Francës, Zoti Gérard Darmanin, ka propozuar që aliancat duhet të bëhen djathtas. Pra, djathtas duke rrezikuar madje edhe disa sektor të ekstremit të djathtë që të futen në qeveri. Hipotezat pra mund ta kuptoni. Ka gjithkohës marrëveshje të brendshme, si e si që Marine Le Pen, ekstremistmi i saj djathtë, politika që mund të ndërmarrë nëse ajo mund të vinte në qeveri, rrezikonin shumë dhe po tentojnë në çdo lloj forme për ta mënjanuar ardhjën e saj apo dhe i diku fuqizimin e saj? Shikoni, para dy ditës dëgjova një nga personalitetet më base më të rëndësishme kulturore të Francës, i afërt me zonjën Le Pen, që është filozofi Alain Benoit,
dhe ai tha diçka e cila faktikisht më bërit me ndonte. Që nga zgjedhjet deri më sot gjithçka ka qenë për zonjën Le Pen një gratskë e madhe. Pse një gratskë e madhe? Sepse edhe nëse partia e saj do të arrinte shumicën për të qeverisur, që do të ishte shumë e vështirë të arrinte shumicën absolute, por edhe sikur të dilte formacioni parë, do të kishte qenë krejt e pamundur për të që të qeveriste. Do të kishte qenë krejt e pamundur sepse ju seroj, në Francë kryeministri dhe qeveria i kanë detyrat e limituara deri në një far pike, deri aty ku hyn kompetencat e presidentit. Dhe duke qenë se presidenti do të vazhdonte të ishte po zoti Macron, zoti Macron mund të vështirësonte akoma më tepër këtë qeverisje. Që kur partia e zonjës Le Pen mbërriti e para në zgjedhjet për Parlamentin Evropian në Francë, dhe deri ditën e sot me të gjitha përpjekjet të udhëhequra nga zoti presidenti i Francës, kanë qenë të tilla që është dashur me se zbën mënjanimi i saj nga çdo lloj forme pushteti. Por nuk do të kishte qenë më mirë, kam përshtypjen për të, edhe sikur të kishte qenë qeverisja. Kështu që kam përshtypjen kjo skem ka funksionuar. Ama në një moment të gjithë Europa duket se u Trump nga ardhja e saj në pushtet, ku exit pollet dhe të gjithë sondazhet e nxirrnin që mund të marrë shumicën absolute në parlament dhe mund të ndryshojë të gjitha politikat e brendshme por edhe të jashtme të Francës sa i përket në raport me vendet e tjera. Duket se Marine Le Pen pra është një eksponent politik i rëndësishëm në Francë, por që arena ndërkombëtare në Europë i druhet. Shteti aktualisht më i shqetësuar ende për ato që mund të ndodhë në Francë është Gjermania. Gjermania, siç e dini, ka një panoramik politike më të qetë, më të stabilizuar. Gjermania është një vend i cili po thuaj se në mënyrë tradicionale vitet e fundit gjithçka qeveriset nëpërmjet koalicionesh të mëdha, pra ku futen partitë të cilat tradicionalisht janë kundërshtare njëra me tjetrën, diçka e paimagjinueshme në këtë pikë në Francë. Të gjithë janë të shqetësuar, sigurisht jo vetëm për ato që duket sikur janë premtimet e zonjës Le Pen apo e delfinit të saj, zotit Bardella. Por nga ana tjetër, pse konsideroni si delfin? Shumë e kanë konsideruar kukullën e saj, por nga ajo që u njoftua në media ishte se jo më kot ishte zgjedhur ai pasi kishte raporte familjare me të. Ai është personaliteti i parë jo që nuk i përket familjes Le Pen që drejton këtë parti. Deri më sot që nga Le Pen i vjetër, babai, deri tek bija, por mund të përmend dhe persona të tjerë që kanë qenë në pozita kryesuese brenda kësaj partie, si zonja Marion Maréchal dhe të tjerë personazhe kanë qenë pothuajse të gjithë të kësaj dinastie. Familja Le Pen në Francë është një parti, është një familje tradicionalisht e përfshirë në politikë. Por ajo çfarë është veçantë me zotin Bardella, do të thosha që është mënyra e ti e të angazhuarit dhe lëvizshmërisë ti brenda për brenda në politikë. Që do të thotë se brenda për brenda në politikë, a i ka kapur disa metoda që në kone sotme do të konsideroshin goxha inovativa. Nuk është një person me një shkollim të veçantë, nuk shfaq një kulturë jashtëzakonisht të madhe, por është me siguri një njeri jashtëzakonisht i shkatët në rrjetet sociale. Po një tiktoker në krye të shtetit do të ishte një paradoks i madh në mes të Europës, në një kohë që Franca është një ndër vendet, më themi, që ka politikat më vendimtare sa i përket Unionit. Jo vetëm kjo, por ajo çfarë ka qenë frika kryesore ka qenë pozicionet e zonjës Le Pen, të delfinit të saj dhe të kësaj partie në lidhje me konfliktin Rusi-Ukrainë. Franca, mos harrojmë, është një nga vendet më të angazhuara në këtë konflikt. Është një ndër vendet, le të themi, antiruse tipikisht, dhe deklaratat të ndryshme të zonjës Le Pen, e cila nuk ka thënë asnjëherë me Putin. Nuk ka thënë asnjëherë në të vërtetë që unë qëndroj në krahun e Putinit, por ka thënë që angazhimi francez në Ukrainë do të bjerë rindjeshëm. Ka dëshiruar të tregoj që le të themi angazhimi i saj në NATO gjithashtu, do të ndjeki interesat e drejt për drejt të Francës.
dhe jo interesat e Unionit apo interesat e... Pra, do të ndonë dhe që ti ishte më e brëndshme dhe do të fokusohi vetëm tek politika dhe zhvillimet e saj ekonomike, politike dhe sociale në brëndësi, dhe jo tek ajo që paraqet sa i përket Unionit dhe politikave të jashtme të Francës, raport me vendet e tjera. Prandaj u thash edhe në fillim që apelimi ekstrem i djathtë të partisë së saj, njerëzve të saj nuk ju pëlqen shumë, atyre ju pëlqen apelimi patriot. Ideja të rësore është që ta quajnë veten e tyre në radhë të parë patriot dhe pastaj le të themi evropian. Ka ndryshuar shumë gjëra në vitet e fundit, deri për para 5, 6, 7 vitesh zonja Le Pen ishte kundër NATO-s, ishte kundër Bashkimit Evropian, kundër euros, gjithashtu e ka tejkaluar këtë fazë. Tashmë ka hyrë në politikën mainstream, por gjithsesi duke theksuar kartën apo sloganin Franca mbi të gjitha. Jo tamam në këto terma, por kjo është ideja përgjithshme. E do të flasim pak për pozitën e Macron si individ, si kryetar shteti. Në një kohë që zgjedhjet Parlamentin Evropian, duket se në shumë vende ridimensionuan qasjen politike, pra Franca shkoi në zgjedhje të parakohshme, pozita e Olaf Scholz në Gjermani u lë kund, ndërkohë Meloni, Giorgia Meloni në Itali, fuqizoi pozitën e saj bashkë me vëllezërit e Italisë. Sa i përket Francës, mori një shuplak nga votë besuesit, gati, pra ekstremizmi i djathtë me vetë Marine Le Pen nxori dy fishin e deputetëve që nxori vetë Macron. Nga kjo shuplak, direkt njoftoi zgjedhjet e parakohshme me dy raunde. Cili do të jetë fati politik i Emmanuel Macron në të ardhmen, nëse ai nuk do të arrijë këtë shumicë dërmuese për të qenë, më themi, në koalicionin qeverisës? Si që thash dhe më parë, do të gjykuar presidenti Macron në bazë, apo partia ti, apo karriera ti politike, në bazë të atyre të cilat janë zhvillimet e brendshme franceze. Është një president i cili është në mandatin e dytë. Nuk mund të ketë mandate më tepër, sepse dy të tillë parashikon kushtetuta franceze. Partia e tij ka humbur në këto zgjedhje. Ishte parashikueshme një gjë e tillë. Jam ndër ata që mendoj se kur presidenti i Francës e hodhi këtë dorashkë, këtë sfidë ndaj zonjës Le Pen, e bëri në ndërgjigje të plot se ishte dhe një risk i tillë. Nuk mendoj se ka qenë vendimi për të shpallur zgjedhjet të parakohshme një vendim impulsiv apo i momentit, mendoj që ka qenë i mirë menduar dhe i kalkuluar që për para zgjedhjeve evropiane. Macroni, cilat janë indicien që të çojnë ta mendosh të gjë, pasi nga ajo që u njoftua në media është se nuk kishte patur asnjë, mund të themi, mendim, qasje pozitive apo marje idesh se si duhet funksionojnë, në një kohë që rezultati i zgjedhjeve doli dhe ai që kishte marrë më pak se 15% të votave. Jo, ai nuk zotronte 50% të votave, 15%. Pra nga 30% që ishin votues, 15% i mori. Po. Partia e tij, pastaj koalicioni, le të themi rreth partisë së tij, pra ku janë edhe 2-3 formacione të tjera partiake, ka marrë diçka më tepër dhe është më lartë se partia zonjës Le Pen. Pra, aktualisht, i gjithë grupimi presidencial është i dyti në Francë dhe është vendimtar për të ndërtuar një qeverisje të ardhshme. Unë mendoj që ka qenë një skenar i parapërgatitur, sepse të gjitha rezultatet, në qoftë se i kemi marrë, i kemi ditur, le të themi, në bazë të sondazheve, apo në bazë të matjeve të ndryshme që janë bërë, kemi ditur pothuajse të gjithë, nuk ishte një surprizë e madhe në këtë sens. Pra, pastaj e shkuar e zotit Macron të bën të mendosë se nuk është njëri që ja lërë rastësisë në dorë disa gjëra. Ndaj mendoj, të jemi sinqertë, se ai e kishte përgatitur një skenar të tillë. Por ajo që është më e veçantë dhe kthem ta theksoj është se karriera e tij personale në cilësinë e qenit presidenti i Francës nuk është dhe aq e rrezikuar, të paktën formalisht. Pra, mund të ketë çfarëdo lloj ndryshimesh në qeveri, Macron mund të qeverisë me një kryeministër i cili pëlqen, siç ishte deri më sot zoti Attal, mund të qeverisë me një kryeministër i cili nuk i pëlqen, siç mund të jetë formula e famshme në Francë, la cohabitation, pra bashkëjetesa. Ajo që është e rëndësishme është që presidenti në Francë, në bazë të drejtave të veta, por në bazë të parapërcaktimeve kushtetuese,
ka të drejtën, le të themi, po e them në thonjza, të fusi hundët herë pas herë në qeverisje. E përsëris, në qoftë se partia presidentit Macron do të ishte dërmuar, nuk është dërmuar, është dëmtuar, pa tjetër, por nuk është dërmuar, por edhe në qoftë se do të ishte dërmuar, dhe sot do të kishim një Jordan Bardella në krye të kryeministrisë franceze, prapse prapi do të kishim një resurs të fundit për zotin Macron. Dhe a bërja i autogol do... që vendosti me njëherë njoftimin në Palatin Elize për zgjedhjet e parakoshme me dy raunde nga rezultati final për zgjedhjet në Parlamentin Europian? Zgjedhjet mund të bëheshin vetëm me dy raunde, ky sistemi elektoral francez. Nuk besoj se bëri autogol sepse do të deri në zgjedhjet e ardhshme, pra mbas 3 vjetësh në Mosgaboj, do të kishte qenë pothuajse, pra 5 vjetësh të gjithë e gjithë mandati presidencial, në bazë situata e tij do të shkonte gjithmonë më tepër duke u rënuar. Macron është bërë deri më sot bartë si shumë prej fajeve të keqeverisjes franceze. Kështu që i duhej se s'bën, le të themi, një justifikim. Apo më sakt, i duhej një dalje me fytyrë përpara ndaj qytetarëve të vendit të vet. Mendoj që në fund fare situata aktuale mund të ishte vetmja që në një farë mënyrë mund të shpëtojë Macronin, duke e nxjerr problematikën kryesore jo më tek presidenti, por tek parlamenti, tek deputetët, që do të thotë tek partitë. Në qoftë se partitë nuk arrin dot të gjejnë një gjuhë përbashkët të formojnë një koalicion, faji mund të mbetet vetëm i tyre. Faji mund mbetet vetëm i tyre që nuk marrin kësaj edhe masat për reforma të ndryshme që ka me të vërtet nevoj Franca në një moment të thellë krizë ekonomike si që është tani. E donë, si lider, si individ, a e duan Macron masa votues i elektorati? Apo marrë shkase dhe gardhi e ti në pushtet në nërës e si erdi që shumë ekspert apo njohës të marrëdhënieve ndërkombëtare e cilësoj si aksidentale ja ka, u ka rënë pëlqyeshmëria ndaj këti individi si lider, si drejtues shteti, apo edhe në lëvizjet e brëndshme, në mënyrën se si ai ka pasur qasje ndaj politikave? Për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj, do të ishte jashtëzakonisht e pëlqyeshme që ne të shihnin të dhënat e jo të thjesht të votës, por të sociologjisë së votës dhe të demografisë së votës. Është shumë interesante që zoti Macron vetë, por edhe partitë e spektrit të majtë, kanë marrë vota sidomos në realitetet urbane. Pra në realitetet të cilat janë përgjithsisht të zhvilluara, por nuk janë realitetet ku është Franca e thellë. Si realitetet rurale apo realiteti provincial, sidomos në pjesën jugore të Francës, kanë votuar për partinë e zonjës Le Pen. Është interesante gjithashtu që ai që njerë një kohë konsideroj një elektorat i shtresave të ulta, i shtresave punëtore, jo vetëm i shtresave rurale, ka votuar pothuajse i gjithi në shumic, në blok për zonjën Le Pen dhe për partinë e vetë. Me siguri këto nuk janë çaste në të cilat zoti Macron personalisht gëzon një mbështetje të gjerë. Me siguri karriera e tij politike do ta ketë jashtëzakonisht të vështirë të vazhdojë mbas këtij mandati të dytë presidencial. Jo më kohë të pyet a cili do të jetë fati politik i Emmanuel Macron. Në qoftë se shohim një traditë, ata të cilët kanë zhvilluar një karrierë presidenciale më vonë e kanë braktisur pothuajse në mënyrë tërësore për karrierën politike. Veçanti bëjnë zotrinë të si Hollande, apo... Përveç Sarkozit. Zoti Sarkozi, të cilë, por që kanë pasur vetëm nga një mandat dhe nuk kanë synuar më vonë që të kenë një tjetër. Mendon se ekziston ambicia e tij politike për të qenë sërish në sferën politike, ndonë se në qeverisja apo në minorancë me partinë e tij në parlament? Ai është i ri në moshë, në qoftë se ne e krahasojmë me pararendës të tij apo me personalitetet të tjera,
duket sikur shpreh një gatishmëri për të qenë akoma në jetën politike franceze, un kam përshtypjen që zoti Macron në të ardhmen do të jetë goxha vendimtar për politikat franceze në Bashkimin Evropian. Pra do të jetë në një sferë pak më të gjerë. A mendon, një pyetje të fundit, sa i përket Macron, megjithëse është akoma ajo figura më e përfolur në vend përveç Marine Le Pen? Ishte në vendin e duhur por në momentin e gabuar? Për të qeverisur Francën? Përgjatë gjithë kohës presidencës së tij e keni fjalën. Po, vetëm në kohën që ka qenë kryetar shteti. 2017. Po. Shikoni, presidenti aktual paraqet një çarje në krahasim me traditën. Tradita presidenciale franceze ka qenë një traditë e cila vinte kryesisht nga partitë e spektrit të qendrës së djathtë, partitë ashtu të quajtura goliste, pra partitë të cilat janë të frymzuara drejt për drejt nga themeluesi i Republikës aktuale franceze, i Republikës së Pesë si quhet, ose kanë qenë në një rast të vetëm si zoti Mitterrand, kanë qenë president të Partisë Socialiste. Macron ka ardhur në momentin kur dy partitë mëdhaja mainstream, pra Partia Republikane dhe Partia Socialiste, u dëmtuan jashtëzakonisht shumë dhe pothuajse dolën nga skena. Kështu që në vetvete ai është një përfaqësues, një do të thoja, i epokës postmoderne në politikë, pra i kësaj epoke në të cilën jetojmë, dhe dy është përfaqësuesi tipik, mbase fraza nuk është e duhur ajo që jam duke thënë, po është përfaqësuesi tipik i një lloj blairizmi në politikën franceze. Pra është një lloj Tony Blair në politikën franceze. Dikush që her pas here thekson idenë e të qenit për të majtës dhe të djathtës. Ndërkaq në një vend si Franca ku identitetet i majt i djath janë jashtëzakonisht të ndjeshme. Kështu që nuk do të quaja të pa vend për momentin, por me siguri do të quaja pa edhe një ngarkes pozitive apo negative, një risi e papritur. E qartë. E do më faleminderit që ishit me ne për këto detaje sa i përket situatës politike në Francë pas zgjedhjeve. Presja ime. Ndërkohë ne do të shkëputemi për pak momente për të rikthyer sërish në studion e Euronews Albania.